Atëherë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi t'i jap mandatin e deputetit Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, kandidatit të radhës në listën shumë e mëmëre të Partisë Demokratike Qarku Elbasan, Zotit Arben Mentor Elezi, t'i jap mandatin e deputetit Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, kandidatit të radhës në listën shumë e mëmëre të Partisë Demokratike Qarku Vlorë, Zotit Adriatik Bektash Alimati, t'i jap mandatin e deputetit Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, kandidatit të radhës në listën shumë e mëmëre të Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim Qarku Shkodër, zonjës Amra Luan Barova. Kush është dakord? 5 vota pro, asnjë kundër, miratohet. Ky vendim hyn në fuqi me njëherë dhe votohet në tetorën zyrtare.